gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrina. Një bakteriurie, pra bakteriuria janë, e dini besoj, bakterit në urin. Po, zhëti shërën të po dhe marrë në smarës e sajtë. Unë i kam këtu, por që si të të shëroni, unë mund dhe t'i merë një shëmim, sepse shëraj dhe të kohë do vazhdoj aty ku po talon. Prezenta bakteriuris në një numër bakterësh më shumë se 100.000 për fush. Në urokulturë gjithmonë, sepse ju e dini që të kapen bakteret në urin, duhet të bëhet një urokulturë. Mbjellja e urinës, që quhet në gjuhën më të thjeshtë. Sepse thjesht një analizë urine mund të paraqesë leukocitë të rritura në urin. Por, është ajo urokultura që bëhet diagnozën. Nuk mund të themi infeksion urinar thjesht me një analizë urine me leukocitori. Sepse leukocitët nuk jetë në origjinë tjetër. Nash mund paraqitet në forma të ndryshme klinike. Pra ka një klinik të larmishme infeksion urinar në fëmijë. Është intoksikuar me temperaturë të lartë, i zbet, shpesh edhe me të vjella, me dhimbje në zonën mjekare, në anën do të thënë veshkës së prekur. Pilonefriti kronik, ka infekcion kronik. I parenkimës renale. Do të quhet kronik, një pilonefrit kronik, në qoftë se është i. Mund të kemi dhe bakteriuri asimptomatike. Fëmija nuk shfaq klinik, nuk ka temperatur, nuk ka do më thotë ankesat të tjera, si është me një analizë urine të marrë në mënyrë asesore, ose për një arsye tjetër, vjetre prezenca e bakteriurisë.
kopje. Mi njëri gjirat që këtë më ishte që të më, se të më bëja vedhe të shtypur, ale. Që mos të më bëja vedhe të kopje. O të shanë, du të më dhe të të Atëra, por infekcionet urinare kronike, Dusha kemi qërë të në këtë në tempo, kemi të besu. Në teren në një infekcion urinar, shoqërohet me riku në dëmtimi, dhe më thërë, të katër më të lartë të traktë urinar, traktë dhe vishkave, një filon e frikë kronik. Shoqërohet në dëmtim, dhe më thërë, të parenkimës urinale. Nuk janë të rallë, janë të shpeshta në kënjim, që mbajnë në terenin infekcion urinare.